tani jemi tek Dora në Tiranë. Ha, mirëmëngjes, Aldo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ja, në zonën e Sauku të vjetër. Te Sauku vjetër, vallaj, ha? Po, për zotin Saush. Çka ka Saushi? Se dikush në fakt na ka kuar dhe ka patur dëshirën që turonte një ditë sa më të mbarë. Ah, po shumë. Sa na mbësoni pak zotin Saush. Po, okay, ku është? Aty është. Po, këtu është shtëpi private, në fakt. Aha. Ne hymë direkt. Po, direkt të hyshë. Po, të ishte hapur. Së të hyshë për registrim, po. Po, kjo është dira. Aha. Shpresëm që me hapi zotë të ushë. Ska këshu zile, ja? Të të a, fa një zile. Aha. Mirë mëngjesi, për zotën të ushë kemi ardhur. Mund të atrasim pak? Po, zonja, kush është? A, të putëm një brënda në ato, kjo është zonja në fakt. Po, zonja për mi, pra? Shashe. A, shashe. Shashe, shashe. Mirë më gjithësi. Një mjarë nga emision një alë, do mërë një shumë, një të prisë për ju. Sa vetë ose dhe kukin të ta? Udro. Qa u është djali? Mirë më gjithës. Udro. Mirë më gjithës. Mirë më gjithës. Ha, mos i e? Mirë më gjithës. Falemderi. Me shëndet si ke qënë? Bere qave të gjithë të ashtë. Bere qave. Ti mi mashala mirë, zonja mashala mirë, për bukuri, për bukuri. Falemderit juve. Mirë, mirë, mirë. Çaush është një person që ka çuar të tortën, shive çik. Po, falemderit. Shu s'ke probleme me diabetin, me gjëra janë në rregull, ë? Jo, jo, jam në rregull. U sa mirë, u sa. Okej. Po e di ti kush ta ka çuar më? Ta shikoj ku më thuash. Ja foli, foli, foli në linjë ke, foli në telefon e ke. Nimë. Alo. Alo. Udro. Daja. E biri. Në namanit mala, daje dajon si vela. Dajo, dajo gjani, dajo ka pedani. Të dua shumë. Rob, rob, ti gjenda ju. Meriton shumë. E, më daja. Ju po qafoj. Falemderit. Falemderit dhe stafin e Aldo, se se më rekullushëm që bëri këtë për ju. A, dhe kjo është mbesa, si bje? Po, goca motrës. Goca motrës, ha, po si ka... Ermira, Ermira, Ermira. Po, ha, mi mira. Por Ermira ka mbaruar shkollën e artit më Aldo. Qarë thua, për të të? Po, teftatashkon. A, sa mi... Dhe doja ti këndoja një dajës tim, se është i mrekullueshëm. Mire, e bërë shumë një dikjo. Êshtë Baba Gjan, urdo. E, ti ku jeton? Unë jetoj të në Tiran. U, që qa, po, sa u me këtë dajën, shko dy hapa, vizitoje. Po, sa... E ka marrë malë dhe dajën, të të përshkafojnë që... A më dajë o foli? Mi fola, mi fola, ja. Dhe të zikë tu. Ajde, i këshu me torta, me gjira, s'ka nevoj dajë o. Dajë o ka nevoj për ty? Da fara, ajde. Jo, për njërëzit ka më nevoj për këto, s'ka nevoj. Me gjitha të... I vete, unë i vete. Mirë. I vete po ve me makinu nga truan pak në falë. E më mira, bashkë a bashkë. Dajë o, maruaj tortën në frigorifer, blash, kur të vi i mbesa? Jo, jo, atë e kanë ata. Po, mi më mirë, simbolike të. Mirë da jo. Mirë të gjithë. Ajë të ke shëndetin, ma po qafo fort nusem. Shëndetet të mirë. Shëndetin dhe juve. Shëndet të da jo, shëndet. Pa tjetër, shëndet da jo, shëndet, shëndet, shëndet.